PKK-ja kurde shpërbëhet dhe qarmatose duke i dhënë fund kryengritjes së armatosur pas 40 vitesh konflikt me Turqinë. Organizata terroriste PKK, përgjegjëse për dekada të tëra gjakderdhje dhe dhune, ka njoftuar se po shpërbëhet dhe po i dorëzon armët. Më shumë se 40.000 njerëz janë vrarë që kur PKK nisi kryengritjen e saj në vitin 1984. Qeveria turke ka konsideruar prej kohësh PKK-n dhe bashkëpunëtorët e saj si një kërcënim kryesor për sigurinë kombëtare dhe stabilitetin rajonal. Përgjatë 40 viteve, grupi terrorist ka qenë përgjegjës për vdekjen e dhjetra mijëra civilëve, ushtarëve dhe oficerëve të zbatimit të ligjit. Ankaraja ka theksuar vazhdimisht se asnjë grup terrorist nuk ka vend brenda ose përreth kufive të Turqisë dhe se i vetmi rezultat i pranueshëm është eliminimi i plotë i aktivitetit terrorist përmes qarmatimit dhe shpërbërjes pa kushte. Ndërsa zhvillimi mund të jetë një moment historik në luftë kundër terrorizmit, Turqia mbetet e kujdesshme. Vendimi i PKK-s pritet të ketë pasoja të gjera politike dhe të sigurisë për rajonin, përfshirë edhe Sirinë fqinje, ku forcat kurde janë aleate të forcave amerikane. Vendimi historik i Partisë së Punëtorëve të Kurdistanit ose PKK vjen disa ditë pasi ajo thiri një kongres të partisë në Irakun verior. Agjencia e lajmeve Firat publikoi atë që e quajti deklaratë përmbyllëse të një kongresi që PKK-ja mbajti javën e kaluar në veri të Irakut, si përgjigje ndaj thirrjes që bëri në shkurt udhëheqësi burgosur kurd Abdullah Öcalan për shpërbërjen e grupit. PKK është cilësuar një grup terrorist nga Turqia dhe po ashtu edhe nga aleatët e saj perëndimor.